Pas 4 vjet, marrëdhënia është trazuar transatlantike, presidentja e Komisionit të Bashkimit Evropian ofrojnë një urim të ngrohtë për presidentin Joe Biden. Edhe një herë pas 4 viteve të gjata, Evropa ka një mik në shtëpinë e bardhë, nga ndryshimi i klimës tek shëndeti, nga digitalizimi tek demokracia. Janë këto sfida globale që kanë nevojë për bashkëpunim të përtrirë dhe të përmirësuar global. Kryeministri britanik Boris Johnson kishte një marrëdhënie më të ngrohtë me ish-presidentin Trump, por zoti Johnson tha të mërkurën se ai dhe presidenti Biden kanë një plan të përbashkët pune. Është diçka fantastike për Amerikën, është një hap përpara për vendin që ka kaluar një periudhë të vështirë. Pati festime në Kosovë, ku një rrugë mban emrin e djalit të ndjerë të Joe Bidenit, Bo Biden, i cili punoi atje me Departamentin Amerikan të Drejtësisë pas luftës vitit 1999. Aleatët e Shteteve të Bashkuara në rajonin e Azi Pajisori gjithashtu mirëpritën administratën e re amerikane. Kemi shumë punë për të bërë së bashku, qoftë për klimën, energjinë, sigurinë ndërkombëtare dhe, më e rëndësishmja, sigurinë rajonale këtu në Indo-Pajisor. Kryeministri japonez i bëri on homologut të tij australian. Shpresoj të bashkëpunoj ngushtë me presidentin e ri për të patur një rajon të lirë dhe të hapur Indo-Pajisor. Është kjo një referencë e qartë për kërcënimin që vjen nga Kina në rajonin e Indo-Pajisorit. Në Pekin, një thirrje për rivendosjen e marrëdhënieve me Washingtonin. Shpresojmë që qeveria e re amerikane e ta shohë Kinën dhe marrëdhëniet tona në një mënyrë objektive dhe racionale. Të mërkurën, Kina vendosi sanksione mbi ish sekretarin e shtetit Mike Pompeo dhe 10 zyrtar të tjerë të administratës Trump. Këshilli i Sigurisë Kombëtare i zotit Biden i quajti sanksionet jo produktive dhe cinike, një përgjigje që disa analistë thonë se nuk është për t'u habitur. Administrata e ardhshme do të mbajë gjithashtu një qëndrim të ashpër ndaj Kinës. Është një fushë ku mendoj se do të kemi një marrëveshje dypalëshe për këtë qasje, por përsëri do të ketë një angazhim më të afërt me aleatët për ta bërë një gjë të tillë. Ndërkohë dhe si Irani tha se ardhmja e marrëveshjes bërthamore të vitit 2015 ishte në dorën e Bidenit. Presidenti amerikan ka thënë se dëshiron ta ribashkojë Washingtonin në marrëveshje nëse Teherani përmbush angazhimet e tij. Ambasadori rus në Shtetet e Bashkuara e quajti inaugurimin e presidentit Biden një kapitull të ri në marrëdhëniet me Washingtonin. Nga presidenti Vladimir Putin nuk ka patur ndonjë reagim zyrtar.